Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do befasoheni, njëni me ushqimin që ju rinon trurin për 10 vjetë. Po flasim për spinacin, ndo e dini që a ka një sasi, shumë të madhe të hekur dhe ndimon në forcimin e muskujve por kur nuk e kishit menduar se ka veti të pabesueshme. Ndaj mos e ndani nga tryezda. Nëse konsumoni regullisht spinacin, a i të të ndimoj trupin të për të mbajtur, formën e mirë për mbi të gjitha, do të ndimoj kujtesën, madje duke e rinuar atë. Studiuestit kanë zbuluar se vitamina K që përmban spinaci është ajo që e mundëson këtë veti, bëtë fjalë për rezultate të një studimi. Studiuesit analizuan 954 të mëshuar për 5 vite me radhë. Pas të analizuan të dënat me styre, që kishin konsumuar regullisht spinaci dhe të tjereve, të parët Kishë një kujtesë më të përmirësuar dhe truri tyre rezultante 10 vjetë më i ri. Si pas studiuesve të studimit, as një ras më parë nuk ka zbuluar se vitamina K lua në rol në përmirësimin e kapacitetit mendor me kalimin e kohës. Këto janë produkte që ju duhen gjithë do ditë për forcimin e kujtesës, Ju ndodhë shpesh të harroni ku keni vën qelësat e shtëpis, makinës, telefonin, apo edhe syzet. Kujtisa e dobet është një problemi cili prek miliona njërës në botë që në përdiqëmëri mund të jenë me të vërtet një kokëqarje. Problemet me kujtesën janë gjithë një në rritje me kalimin e moshës. Ato ndikohen dhe nëziten nga problemet me gjumin, stresin, depresioni, mungesa e vitaminës B, tiroidja, alkoli, duhampirja dhe ilacet. Në rastet më të rënda, kujtesa e varfër nëzitet edhe nga skleroza, apo së mundja alzheimer. Kjo artikull trajton probleme më të thjeshta me kujtesën, që nuk kanë të bëjnë me këto sëmundje. Sëmundjit të rënda të kujtesës kërkojnë trajtim të specializuar mjekësor dhe jo thjesht kura naturale të cilat mund të përgatiten në shtëpi. Bajamet për kujtesë të mirë, bajamet për mirësojnë kujtesën dhe fuqin e trurit. Ato janë të pasurra me antioksidant dhe acide i ndyrore omega 3, të cilat janë fantastike për kujtesën dhe shëndetin e styve. Zhysni 5 dhe në 10 bajame në uj dhe të nesërmen, grini në mikser pa lëkur. Masën e përftuar e zdjeni duke e bashkuar me një gotë qumësht. Shtoni mjaltë dhe pjeni qdo dit për 30 dhe në 20 dit. Rozmarina për kujtesë të mirë. Kjo bimë është ideale për kujtesën dhe për trurin. Këto janë ushqimet më të mira për trurin tuaj në mënyrë që të përqëndrojni më shumë. Këtu do të ndaj me ju disa rekomandime të cila do t'ju ndimojnë të rrisni me morjen, kohën që përqëndrojni dhe funksionin e trurit. është të vërtet se me kalimin e moshës, trupi ju në plaket bashk me ne, Lajmi mirë është se ti mund të përmirësosh shanset e tua për të pasur një tru të shëndechëm nëse përfshin ushqime të qmuara në dietën tuaj. Kafeina bën që të jesh më i përqëndruar. Nuk ka faktor magjik që rrisin me njëherë nivelin e inteligencës apo që të bëjnë më të mëndshur, por substancat të caktuara. Si për shumëbul kafeina mund të ndimojnë për të pasur më shumë energji dhe të të ndimojnë që të përqëndrohesh. Kafeina gjendet e kafeja, çokolata, pjetë energjike dhe disa mjekime. Kafeina të zgjonë por efektet e saj janë jetë të shkurtër dhe nëse kërkon të pjesh gjithë një e më shumë, këj element do të fillojë që të bëj efektin e duhur. Mbi doza në kafein të bën të ndihesh jo mirë. Sheqeri mund të rrisë vigjilencën. Sheqeri është furnizues i preferuar i trurit. Jo sheqeri industrial, por glukoza, të cilën trupi e proceson nga sheqeri dhe karbohidratet që ti ha. Për këtë arsye, një gotë me lëng frutash mund të ndimoj për një kohë të shkurtër të memorin dhe aftëstit mendore. Por, nëse mërni me shumic, memoria vetëm do të përkisohet, dhe jo vetë memoria, por edhe zemra, pas të shumë sheqer, rezikon në zemrën, dhe stia dhe shqetëstimet të tjera. Ha një mëngjes që truri, të ushqehe si që duhet. A tentoni ta nashkaloni mëngjesin, Studiuesit kanë zbuluar se ushqimi në mëngjes mund të përmirësoj kujtesën afat shkurëtër dhe dhe mëndjen. Studentët që hanë kanë tendensën që të kenë performancë më të mirë se sa ta që nuk e bëjnë këtë gjë. Ushqime që në kryet të listës për të ndimuar trurin janë, drithra me fibra të plota, qumërsh dhe fruta vetëm mos ha tepër. Studiues të gjithashtu ka në rritur në përfundimin, se nëse konsumojmë mëngjes me kaloritë të larta, kjo do të na pengoj për qëndrimin. Peshku është vërtet ushqimi trurit. Peshku është një burim fibra shë dhe si pasoj, është një sistem i shkëllqyër në i trurit. A i është i pasur në omega 3. Këto i të shëndosha kanë fuqit të mahniqme për trurin. Një djetë që përmban nivellet e larta të tyre, bën që të ketë më pak rezik për dementja dhe fuqia mendore bie më nga dalë. Për më te për këto aminoacide mund të luajnë një rol jetësor në rritin e kujtesës, sidomos kur plakemi për shëndetin e trurit dhe të zemrës, ha një peshk dy her në javë. Ha për dit pak arra dhe qokolat. Arra dhe farat janë një burimi mirë i vitaminës dhe, që lua një rol antioksidant. Qokolata e erët gjithashtu ka vetit të tjera të fuqishme, antioksiduese dhe përmban stimulant natyror si kafeina, e cila mund të përmjërsoj fokusin. Shio pak qokolatë të erë të shoqëruar me arra, për të marrë të gjitha përfitimet që ju nevojiten. Pashtuar shumë kalori dhe sheqer, shto në dietë avokado dhe drithra të plota. Gjdo organ në trupin ton, varet nga qarkullimi i gjakut, sidomos, zemra dhe truri, Një djetë e plotostuar me drithra dhe fruta, sti avokado mund të ullë rezikun e problemeve me zemrën dhe të ullë kolesterolin e keqë. Ajo gjithashtu ullë rezikun që të formohen plaka në gjak dhe rritë qarkullimin e gjakut, ndaj dhe ndimon që lizat e trurit. Drithrat e plota kontribojnë gjithashtu për të pasur fibra dhe vitamine edhe pse avokadot kanë një ndyrë. Kjo i ndyrë është e mirë që ndimon për një qarkullim të shëndechëm të gjakut. Boronicat janë shumë të ushqyeshme. Kërkime që janë bërë të kafshët nga tregojnë se boronicat mund të nëndimojnë që ta ruajmë trurin nga dëmi që mund të shkaktojnë, radikalet e lira. Nëse doni të dëgjoni, Video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.